Instituti I Integrimit të Përndjekurve Politik ka organizuar në Durrës një takim me një grup ish të përndjekurish, ku qëllimi kryesor ishte diskutimi mbi projekt ligjin e hartuar për hapjen e dosjeve të ish sigurimit të shtetit. Projekt ligji, I cili ka mbërritur në kuvent tashmë, është në fazën e diskutimit me grupet e interesit dhe është hartuar sipas legjislacionit gjerman të lustracionit e parashikon që verifikimi të bëhet për të gjithë personat që mbajnë poste dhe vende kyçe në politikë dhe institucione të tjera publike. Që nga Presidenti I Republikës e deri tek drejtorët e drejtorive, qyqtarët, prokurorët e të tjerë. Në takim, veti ishte përndjekurit bën vërejtje për projekt ligjin e kërkuan që në përbërje të komisionit që do të hap dosjet të ketë edhe përfaqësues nga ishte përndjekurit. Ndërkohë, kreu I Institutit të Integrimit të Përndjekurve Politik tha se qëllimet e ligjit janë shumë më të gjera e synojnë përmes transparencës vendosjen e drejtësisë në vend. Ligji në thelb kërkon një pikë së pari të bëjë transparencë e cila ka munguar në Shqipëri për 24 vjet, sa I përket gjithë bëmave të sigurimit shtetit. Dhe natyrisht, duke qenë se ligji kërkon të bëjë transparencë për krimet monstruoze të sigurimit shtetit, ku më mirë se të hapen këto dosje dhe të shikohet çfarë kanë bërë operativët, çfarë kanë bërë gjithë organet e ushtrimit të dhunës dhe terrorit të sigurimit shtetit. Kjo ka disa qëllime në fundore. Qëllimi parë është që moralisht përfituesit e këtij ligji nuk ka kushtet tjetër përveçse të përndjekut politik. Ata që kanë qenë objekt I dhunës së sigurimit shtetit. Qëllimi dytë, pra përveç rehabilitimit moral, qëllimi dytë është ato pjesë të historisë që akoma nuk janë shkruar ose janë shkruar keq, e para të shkruhen mirë, e dyta pasaj edhe të filloj shkrimi nga e para, përsa I përket ndërgjegjësimit kolektiv shoqërisë shqiptare për krimet monstruoze që ka bërë sigurimi I shtetit, dhe më pas, vënja në vendin e duhur të nderit të humbur të përndjekurve politik në Shqipëri.